Jemi këtër në studio. Do të vazhdojmë në këtë pjesë të tretë të flasim për një tjetër libër, vazhdojmë mbetemi në atmosferën e Panairit. Por sërish sot, siç e nisëm me një histori jete, sërish në këtë pjesë do të vi një tjetër histori jete, e rrëfyer në romanin Vila me tre porta. Është shkrimtarja Vera Bekteshi, e cila rrëfen historinë e jetës së saj, atë të një jete e cila nisi ndryshe, një jetë e bukur me shumë shkëlqim, por që më pas historia e internimit të saj në kohën e komunizmit do të ishte një histori e fortë, e rëndë e vështirë për të përballuar, një histori që patjetër do t'i ndryshonte asaj dhe gjithë familjes së saj jetën. Ky libër para 10 vitesh ka ardhur fillimisht në një përmasa pak më të vogla, i titulluar në variantin Vila me dy porta. Pas 10 vitesh, në 2018, autorja mendoi ta rishikonte, ta risillte këtë libër, duke saktësuar ndoshta disa detaje, duke pasuruar me të tjerë dhe duke i ndryshuar edhe titullin, duke i quajtur Vila me tre porta. Vera Bekteshi do të vi pas pak në studio për të rrëfyer këtë libër autobiografik. Njëkohësisht edhe historinë e jetës së saj. Vjen Vera Bekteshi. Mirëseerdhe, Vera. Faleminderit që je këtu edhe kënaqësia veçantë që të kam në studio. Ulemi më një herë me Vera Bekteshin për të folur për këtë libër Vila me tre porta, ë? Pa. Që sigurisht është shumë voluminoz nga Vila me dy porta. Pse ndjet të nevojshme për t'u rikthyer këtij libri? Me thënë drejtën, unë kam hezituar shumë për ta ripar librin Vila me dy porta, sepse ai pati jehon dhe këtu edhe në Itali ku botua, dhe më duket sikur ishte i mbaruar si libër, por ndërkohë miqtë e mi më të afërt më thoshin që ti e tregon me humor ca pjesë që si ke vënë në versionin e parë, dhe që ne na duken më interesante, përveç faktit që e shpegoj në hyrjen e librit. Kur unë kam shkruar librin, nuk kishim telefonat smart që mund të flisnim sa të donim dhe të tregonim histori. Edhe të konsultosh ndoshta me të tjerë që kanë jetuar të njëjtat ngjarje. Po, kam bërë disa saktësime që i kisha bërë gabim tek i pari. Për shembull, kisha martuar partizan. Një partizan me kunatën e tim, jo me gruan e vërtetë. Kështu që erdhi më i saktësuar. U saktësua dhe ky libër vjen me 4 zëra që do të thotë janë dhe historitë e motrës, kryesisht të motrës janë më të dhimbshmet, dhe të dy vëllezërve të mi. Dhe prandaj janë 4 zëra tani te ky libër, po të shkruara nga mua. Ne kemi përgatitur një insert në lidhje me këtë libër, përmbledhjen e tij, edhe të historisë njëkohësisht të Vera Bekteshit. E shohim dhe kthehemi në studio. Ajo është e njohur si shkrimtare, pasi prej më shumë se një dekade i është përkushtuar letërsisë, por jo vetëm aq. Vera Bekteshi njihet edhe si një grua shumë e fortë, e cila ka përjetuar një histori familjare që i ka shenjuar ekzistencën në periudhën e komunizmit. Ajo ka studiuar për fizikë dhe për një periudhë relativisht të gjatë punoi si fizikante, por më vonë u internua bashkë me familjen e saj nga regjimi i asaj kohe, dhe jetoi në kushtet e diskriminimit shoqëror dhe varfërisë ekstreme. Pasi ra diktatura, Vera u rikthye në Tiranë në përpjekje për të rikthyer normalitetit. Ajo hodhi historinë e jetës dhe familjes së saj në letër, duke krijuar kështu romanin autobiografik Vila me dy porta që u botua më 2009. Një histori e trajtuar bukur, me dhimbje, forcë, rënje dhe ringritje nga hiqi, por më e rëndësishmja, një histori ku shumë shqiptarë dëgjojnë veten. 4 vite pas publikimit të këtij romani, Vera botoi një ripërvendim të tij që mban emrin Vila me tre porta. Mes kapitujve që lexohen me një frymë të zaptojnë shumë ndjesi, herë dhimbje e trishtim, e në raste më të pakta, shfaqet pak shpresë. Historia e jetës së Verës dhe familjes së saj është mbushur plot drama që kaluan çdo parashikim dhe testuan në limitet durimin e tyre. Vila me tre porta është një histori që i prek të gjithë shqiptarët, është një nga ato drama që të gjithë në mos provuar i kanë parë, dëgjuar dhe janë drithëruar nga të vërtetat e frikshme që komunizmi shkaktoi. Sot, disa dekada pas rënjes së diktaturës, këto plagë vazhdojnë të mbeten të hapura për shumë shqiptarë, që me siguri do i gjejnë veten mes rreshtave të romanit të Vera Bekteshit.
Se ishte vetëm një përmbledhje. Romani është voluminos, po lexohet me shumë kënaqësi rrjedh, sepse është rrëfyer vërtet shumë bukur, me një stil shumë të këndshëm, her pas here me një ironi dhe humor të që shoqëron gjatë gjithë kohës. Ndoshta kjo është një nga forcat tuaja, apo jo, me cilën e keni superuar gjithë ato ngjarje të vështirë dhe të gjatë në jetën tuaj. Humori, jo, duke marrë me humor edhe dramën më të madhe, atere, me ironi. Ky është dhe një farë truku që unë kam përdorë, duke e ditur që njerëzit shqiptarët janë të gjithë të vuajtur dhe të lodhur. Kur unë vendosa ta shkruanja 13 vite më përpara, se më ëngri 3 vjet shkrimi librit parë gjatë punës, shkruanja, s'kisha kompjuter në shtëpi, dhe shkruanja, mbaronja punën shpejt e shpejt dhe fillonja shkruanja. Dhe thash, e pare punës nuk duhet të jetë shumë i gjatë që të mos mërziten, dhe e dyta, ashtu siç e kemi kaluar internimin me humor, me humor, aq sa mund të bënim, po përgjithsisht na ka munguar humori nga pala e familjes mamas, ishin njerëz me shumë humor. Ndërkohë, ti keni shpalosur të gjitha aftësitë tuaja si shkrimtare në këto 10 vitet e fundit apo jo? Jam përpjekur. Pse shkruani? Një pyetje që i bëhet çdo shkrimtari. Po e them që desha të lë një dëshmi dhe e lash librin kur pash që libri u pëlqye dhe u lexua shumë nga brezi im, sidomos është lexuar shumë. Po, në përgjithësi, rinia nuk lexon, aq më tepër s'duam të din vuajtjet e internimit. Në lidhje me përmbajtjen e këtij libri, në momente të ndryshme të rrëfimeve, të fateve njerëzore, përdor shumë kontrastin. Pra, nëse je duke treguar një ngjarje që po i ndodh dikujt, ai kontraston më njëherë me atë që do t'i ndodh në perspektivë, pra me atë që ka rezervuar e ardhmja për atë person. Dhe aty kupton se sa e paparashikueshme është jeta, se si ti mund ta mendosh tërësisht ndryshe dhe çfarë mund të cilë ajo papritur përpara. Gjë që e gjen shpesh në faqet e këtij libri, shumë personazhe të këtij libri e kanë pasur jetën e tyre me shumë të papritura, apo jo? Si gjithë shqiptarë. Juve, si do ta përshkruanit pjesë momentin kur juve ju dha lajmi që duhet të zhvendoseshit nga Tirana, baba juaj ndërkohë ishte internuar më herët, ju gjithashtu do duhet të zhvendoseshit, erdi më pas divorci i pashmangshëm në këtë rast, sepse si që ndodhte shpesher në ato kohë, kur partneri nuk vazhdonte jetën sërish në çift, por për të pasur një jetë vetë më të lehtë kërkonte ndarjen. Kështu ka ndodhur edhe për juve, apo jo? Ju ishit me një djalë të vogël në ato vite. Po. Atëherë, me shumë mjeshtri bëheshin gjërat. Fillonin avash-avash një herë, të zhvishnin nga ca gjëra që ti të dukeshin pa rëndësishme. U kry ajo që u quajt fshesa e hekurt. Do të thënë me fshesë të hekurt do pastrojmë gjithë armiqt e partisë dhe pushtetit popullor. Dhe gjithë ta general që kishin qënë kryesisht herojnë të popullit, drejtus brigatash dhe batalionesh të luftës partizane, u gjivleftësuan, u denigruan, u depersonalizuan, u futën në burg. Pra, në momentin që baba juaj u shpalë si armiki popullit, e gjithë familja, si që ndodhte, e pësonte. Pra, të gjithë ju zhvendoseshit, dhe u zhvendosët familjarisht në Berat fillimisht, dhe më pas në fshatrat e Beratit. 6 muaj deri sa u ndërtuan shtëpit për të internuarit. Po, të gjithë e dinim që do shkonim në. Po, dhe më pas në fshat duke jetuar me kushtet e një fshati, një fshat më i mirë më herët, më pas një fshat tërësisht i varfër, duke punuar në bujësi, ju e divorcuar tashmë, sepse bashkëshorti juaj pra... Po, si të gjithë. Si të gjithë në të ko, pra, zjodhit bote një rukë tjetër. Nuk janë gjithë të fortë. Nuk janë gjithë të fortë, nuk mundi gjukëm këtë desha të themë. Ashtu është. Juve, bashkë me dy vlezrit dhe motrën tuaj, edhe prindrit tuaj, zhvendoseni dhe shkoni pra në internim. Ju kishit një djalë, ndërko vlezrit tuaj dhe motra juaj ishin të pramartuar, beqar. Ishin beqar. Historia motrës tuaj është shumë prekse, e rrëfyer në libër. Ajo ishte në një moshë që pa tjetër kishte dëshirë, kishte nevojë të dashuroj, sepse është e natyrshme. Dhe ajo bje në dashuri me një djalë nga fshatit ku ju jetonit. Për të fshatit dytë, nga Shejza. Për cilin ju nuk ishit dakord në atë moment. E dim se si ishim dakord. Atere, kur ti je i vetmuar, një familje e vetmuar, ke dhe familje tjera, po ti ruesh nga gjithë. Ne punonim dhe jetonim me parat që fitonim vetë. Dhe mundoheshim që për të mbijetuar të kursenim dhe të organizoheshim sa më mirë. Do me thënë ishim shumë të organizuar në shpi. Kishim dhe një copë toke të vogël, që e mbillim fillim perime, pastaj në një pulle dhe në një rush, pastaj u bësi që ke lexuar ti, që bëm dhe raki. Për 16 vjetë më... Po.
I bëhet mjekra deri në fund i plakut. Dhe ne veruanim njëri tjetrin të mos dilnim nga tufa, se dalja nga tufa rrezikon tufën. Dhe ne nuk donim që motra jon të martohesh me një burr të pasigurt. Neve, gjithnjë ishim në kërcënimin që do na lëviznin në një vend edhe më të keq. Atëherë, të na ndanin motrën nga ne me fëmijë siç u bëra me dy fëmijë, kush e dish do ta kishte gjetur. Ai mund ta linte. Ju bë një presion jashtëzakonshëm. Ai e la dy herë, po u kthye prap, sa e shifte zanën kthesh. E pra, dhe ajo e zanës që së shpjeguar aq shumë atje në libër ka pasur vuajtjet dhe vajtje ardhjet e veta, sepse atje kush filli më i dobët, atje sigurimi sulmonte më shumë. Nëse unë do t'ju kërkoja të rrëfenit episodin më të parin që u vjen ndërmend nga gjithë ato vitet internimit, cili do t'ishte, ndoshta ai më i forti, që i keni përjetuar më fort? Fillimi është më i vështiri. Në qoftë se ti përballon grushtin e parë të goditjes, ti bëhesh i pathyeshëm. Njeriu thyet në fillim. Në qoftë se ai thyesh në fillim, bëhesh për jetë shëbëtori tyre. Qoftë se thua jo. Ajo që vëre unë në libër është që nuk ndjej një gjuhë urrëtie, dhe këtë ju a thash edhe kur jemi takuar më herët. Po. Nuk ka urrëtie në mënyrë, në stilin e të shkruarit tuaj. Ka nerveri her pas here për njerëz caktuar, të cilët me sjelljen e tyre në fakt ishin pikërisht të tillë. Por nuk ka urrëtie. Si arrini ta kontrolloni këtë lloj ndjesie në raport me ata njerëz apo me atë person të cilin ju nuk i vini asnjëherë tjetër, asnjë emër tjetër përveç se udhëheqësi, ju vazhdoni të quani udhëheqësi. Po, vetëm mbas vdekjes them diktatori. Vetëm atëherë thoni diktatori në fund fare të librit. Gjatë gjithë kohës vazhdoni të quani udhëheqësi. Dikush tjetër ndoshta në këtë pozitë do kishte gjetur një fjalë tjetër për të, një emër tjetër për të, për ta quajtur gjatë gjithë kohës. Ju nuk keni bërë diçka tjetër. Ai na udhëheqte. S'mund t'ia hiqni këtë atribut. Po dhe kjo me ironi është. Po. Sepse më kujtohet në plazh një djalë i një pasanikeje, socialist të tërbuar, po pasanik, se tani tek neve është shumë e çuditshme që ata që përfituan më shumë janë socialistët e rinj, që përfituan më shumë nga pasuria e vjetër. Jo se ata s'kan përfituar, nuk duhet bëjnë ndonjë dallim, jo. Po kjo ishte nga drejtuesit e Partisë Socialiste në Durrës dhe i biri kishe 4 celular. Më thate, jo ma duke qeshur. Shpjegoja në qik, Vera, tha se unë e kam lexuar librin tënd, se sa të varfër kemi qënë ne, atere. Shpjegoja se qa ka qënë komunizmi, se ky është ka idhule në Verogjë. Ti i thashu? Dhe unë, qa ti thosha ati, 18 vjeqë ishte ti thosha ati, tregonja vojtet e mja që idiotizmi më i madhë. I thash, dhe gjë më djallë, thash unë, po ti ishte akoma ajo kohë, jo vetëm Shqipëri, po në gjithë kampin tonë, ishë socialist. Ti jo 4 celular, që nuk do kishe, i thash, po ti nuk do shif një makina private, nuk do shif një vila, absolutisht shdo gjë do ishte shtetrore dhe do kishe një barazitizm të frikshëm. Ate, më e keqja që na ka lënë komunizmi, i thash ati, nuk është kjo më e keqja për mua, po i thash ati djalit, është se ne, duke qënë një vënd i pasur, shumë i pasur se Zvicra, ishim dhe jemi vëndi më i varfër në Evropë. Kjo është e keqja më e madhe, se bjedë nësë një parok, thonë rusët, varfëria nuk është mëkat. Varfëria është mëkati më i madhë kur ti e ke në dorë të shpëtosh për i saj. Dhe tim qëllimisht i mban banorët të varfër që të sundosh 4 apo 5 dekada. Përse ta lësh njeriu të jetoj si një qen? Ai djalin pan që i këshu, nuk jo mbush shumë mendja, sigurisht, po. Unë atë që kisha për ta thënë, e thash. E shumë të tjera janë thënë në fakt në këtë libër, i cili duhet lexuar, sepse mësohet shumë. Për të rinjt madje do ta sugjeroja shumë këtë libër, për të lexuar këtë histori, edhe për të kuptuar se si kanë rrjedhur fatet njerëzore, ato familje që patën fatin e internimit, fatin e keq të internoheshin. Ka një peng që ke
Me sigur jeta, kur ka histori të tila, mund të ketë shumë pengje, pa tjetër, po diçka që do të veçoj, diçka që të kam betur ende, që do të kishe dashur, ndoshta ta kishe bërë dhe s'ke mundur. Në përgjithësi, të shkruarit është një aventur shumë e madhe. Duket kështu, po është nga aventurat më të mëdha, se do dalësh zhveshur për para mira njerëzve që do të lexojnë, do të gjykojnë. Sigurisht ka pasur dhe kundështarë që si ju ka pëlqyer, që kam nxjerr emrin, apo që i kam përshkruar si personazhe. Sigurisht, ajo është e vërteta ime, nuk është e vërteta e atyre. Kur i futem një pune, i mas mirë forcat e mia. Do të arrit ta bëj apo jo? Dhe deri tani, punëve që jam futur, i kam kryer. Mirë apo keq, po pak a shumë, i kam vajtur dhe në fund. Si ndjeni, si jeni ndjerë pasi ky libër ka parë dritën e botimit, pra? Keni pasur një lloj çlirimi, si keni përjetuar? Po, jashtëzakonisht, unë nuk doja ta botonja në qershor të 2009-s, se ishte kohë votimesh, zgjedhjesh. Bëhet fjala për vilën me dy porta, në fillim. Dhe zakonisht librat u botokan. Në vjesht, sepse është panajiri dhe diku nga pranvera. Jenë vete, thashë, unë jam 7 zënë, duhet të lindë, po bëllëcas. Dhe... Duke lindur një libër, a? Edhe e linda librin dhe është bërë jashtë zakonisht bukur promovimi, që kisha edhe foto të internimit dhe njerëzit, kur kam dzirë foton e fundit të internimit, ka bërë sala këshu... Se atje dukem si kur jam nga Mauthausen. Tjetër njeri. Edhe kur jeni rikëthyër më pas në Tiran që mendua që do të rifilon të tërsisht një jetë tjetër, gjëra do të vjeshin paka shumë në vënd, do të gjenit vëndin tuaj, vëndin që dhe dhe ponte, ka që një vështirë, dhe për gjithë ndoshtë të leshikuesi, dhe që ka që mund të akujtëm është në përmjet filmave, atyre që kemi parë, vdekja e kalit, duket paka shumë një situatë e ngjashme, kur ndryshuan sistemet, ndryshuan me njerë dhe njerëzit, edhe ishte vështirë sërish të gjeje veten. Absolutisht. Vëndi që ke lënë bostet, se jepet më, duhet ta fitosh. Edhe qytetari në Tiranëse. Se kujtojnë se shkollajt bëhesh qytetari vërtet Tiranës. Mua më desh të arifjetonja qytetari në Tiranës. Kur u rikthyet, i gjetët sërish miqë tuaj? Absolutisht nuk kam humbur as njeri. Kam humbur vetëm babane, djalit. Njëre pare punë sukseva në një... Pas keni pasur miqë të mirë. Po, të mirë, të mirë. Një që ka parë dosjen time, për para se të hapeshin ato. Më tha, Vera, nuk mbyllësh ajo. Po, është shumë e çuditshme që shokët e afërt të kanë mbrojtur. Kështu që ajo është një kënaqësi shumë e madhe. Të mos të tradhtojnë shokët. Absolutisht. Romani autobiografik i Vera Bekteshit, Vila me tri porta, gjendet në Panajir, vjen nga shtëpia botuese Mapo, me siguri në sendën e Mapos do t'jeni ju aty për të firmosur për autografët në Panajir. Po të vinë shumë vetë, më telefonojnë ata dhe marrë një taksi, unë dhe vinë me vrapë. Për të qenë për të firmosur, sepse është një libër i vërtet, pra nuk është fikshën, nuk është fantazi, është një ngjarje jetuar edhe ka shumë për të mësuar, përveç se për ta shijuar edhe nga ana, nga aspekti letrar, ka shumë për të mësuar edhe nga historia e Shqipërisë sonte para viteve 90. Unë të falenderoj shumë, Vera, që ishe sot në studio. Nëse do të kishe një mesazh që do duhet të ndaje me gjithë të leshikuesit që janë duke na ndjekur sot. Pas këti botimi, nuk e di nëse ke në plan të vazhdosh të shkruash apo je duke shkruar diçka tjetër aktualisht ndërtuar. Kam dy libra njëkohësisht. Ke dy libra njëkohësisht. Mesazhi im është njifeni të kaluarën. Se pa njohur të kaluarën, nuk e ketë qartë të ardhmen. Ti po zdi të rënjët e tua, nga vjenë, zdi se ku do shkojtë. Falenderoj shumë edhe njerë, Vera, dhe të urojmë të mirat. Falenderoj shumë që erdhe sot në studio. Jemi në fund edhe për sot të dashur miq, ju falenderoj të gjithëve për vëmendjen tuaj. Shihemi në Panajir me gjithë personazhet që kemi pasur të ftuar gjatë këtyre ditëve në lidhje me librat e tyre. I gjeni atje dhe do të merrni vërtet letërsi shumë të mirë. Shihemi nesër së bashku, mirupafshim.